Ngajër Ulbenia, Ministre e Shëndetësisë konfirmoi nisjen e aplikimit të dozës së tretë anti-Covid, fillimisht tek mjekët e paralelisht edhe me grup moshat mbi 60 vjeç apo edhe ata mbi 18 vjeç me problematika shëndetësore. Kemi filluar me njëherë me grupet që janë më të riskuara, që janë mjekët, infermierët dhe nga ana tjetër paralelisht ka filluar vaksinimi me dozën booster me vaksinat të cilat janë kryer më parë për të gjithë ata qytetarë të grup moshës plus 60 vjeç dhe sigurisht edhe për plus 18 vjeç me problematika shëndetësore. Ndërkohë Manastiriu i bëri thirrje qytetarëve të vaksinohen edhe ndaj gripit pasi sezoni dimror i këtij viti parashikohet të jetë i rënduar. Për gjithë ata qytetarë të cilët ende nuk e kanë kryer vaksinën anti-Covid, jo vetëm që duhet ta bëjnë në mënyrë sa më të shpejtë, sepse periudha e dimrit që po afron do të ketë edhe komplikacione jo vetëm nga Covidi, por gjithashtu edhe nga gripi stinor, vaksinat e cilët tashmë kanë mbërritur dhe janë në të gjitha qendrat shëndetësore. Manastiriu tha se do të vijojë furnizimi me vaksina për të garantuar vaksinimin e qytetarëve gjatë këtij viti, por edhe vitin tjetër, ndërkohë që drejtoresha e Institutit të Shëndetit Publik Albana Fico, direktori Universitetit të Mjekësisë Arben Gjata kanë bërë thirrje qytetarëve që të vaksinohen.